Banka më e madhe europiane HSBC pritet të shkurtojë afërsisht 50.000 vende pune. Një strategji kjo për të ulur shpenzimet. Lajmi u bë i ditur nga vetë banka, e cila sqaroi se shkurtimet e vendeve të punës do të ndikojnë në pothuajse 1/5 në fuqisë punëtore të saj, ku përfshihen 25.000 persona nga filialet e Brazilit dhe Turqisë, afërsisht 25.000 persona nga personeli i IT-s dhe zyrave të tjera të këtyre degëve. Shkurtimet janë më të fundit të një serie të tillë, teksa stafi aktualisht është reduktuar në 208.000 persona në total, që punojnë me kohë të plot nga 295.000 që ishin në fund të 2010-s dhe 258.000 në fund të 2014-s. Megjithatë, procesi i shkurtimeve që do të përfundojë në fund të 2017-s do të pasohet me disa punësime të tjera në biznesin e bankës, por nuk janë në detaje se në cilët sektor.